Spitali Bashkiak në Pugredis, konkretisht urgjenca gjatë sezonit veror, ka ishën një ndër të paktat pavionit të cilat nuk kanë paturat të fluksin e shtuar, edhe pse vijojmë të jemi ende në kohë pandemie, aty ku vështërsit po rriten çdo ditë. Në këtë spital është një augur i mirë pasi vizitat në krahasi me një vit më parë kanë rëndëshëm. Kjo shkak sipas mikve është mosardhja shumë të emigrantëve apo edhe turistëve. Dimitraj Prifti na bën me dije se numri parashitjeve të pacientëve është 40 deri në 50 vizita gjatë 24 orëve, por nuk ka munguar edhe vështirësitë nga COVID-19. Shtim të rasteve në Pogradec nuk ka. Ndërmucin ka pacientë. Pacientë në garet e tjera, vitet e tjera, garet e tjera, kanë një nga kuar me të. Sa ndos kjo gjë? Po garet e tjera ka patur popullat shumë më të madhe. Në më më shumistuar turisti, po gradeci 3 fishohet, 4 fishohet të garë, zakonisht. Sa këtë vit, kemi një shtese, po jo, më rastër në vit, kemi një për regullat kush ka dashur të ikë në San Antonio në Tiranë, ose në Spital Infektiv Tiranë, e kemi dërguar Tiranë. Ka pasaj një numëri pakët dhe refuzojnë, nuk pranojnë shkojnë. Gjithashtu me një rëndje të ndjeshme, vijon të mbetit edhe pediatria aty ku numri vizitave si pas mjekut, pediatr Bexhet Liçkollari, shkon në rreth 20. Është ndryshe nga një vit më parë, kur në muajnë gusht kishte një fluks të madhë këtë vit, shkak edhe i situatës ka bërë që të reduktojnë këto vizita, ose edhe ata që vin e parashiten, marrin një kimin të cilët ju rekomandohet dhe i kryen ato në ambientin familjar. Në të dyja pavionet nuk mungon kujdesi përsa i përket masave të COVID-19, i gjithë stafi mjekësor është i pajisur me veshjen e përshtatshme, dhe nuk lejohet që pacienti të shoqërohet brenda me më shumë se një person, e gjitha kjo shkon për të mos krijuar grumbullime dhe të respektohet distancimi social.